Në vitin 2014, shërbimet sekrete kosovare kanë parandaluar një atentat ndaj ish-kryeministrit të vendit Hashim Thaçi. Këtë pohime bëri pas 8 vitesh i shkreu i inteligjencës Bashkim Smakaj. Për emisionin Pressing në Kosovë, i shefi i agjencisë së inteligjencës tha se atentati do të kryej në ndeshjen e parë të kombëtares së Kosovës dhe ishte i organizuar të ndërmerej nga shërbimet sekrete serbe gjatë atmosferës festive përmes një goditje me snajper. Në 2014 kur është bën ndeshja parë për rusë e kombëtares së Kosovës ka pas prap, ne kemi pas indikacione dhe kemi bërë parandalim një sulmi që është drejtu po nga shërbimi serb përmes elementeve të tilla kriminale ndaj titullarëve të institucioneve tona që me prishë edhe atë atmosferë festive. Kryeministrin atë ko ka qenë target dhe elementi që është përdor për me realizu atë operacion ka qenë një ish snajperisti pensionum i forcave lejtare serbe dhe i cili masandej se ne kemi kërku edhe raporte përmes partnerëve tonë atë ko nuk e kanë mohu shërbimi serb që plani ka ekzistu për atentat të tillë, por më hën lidhjen që ka me ta. Për një kërcënim me vdekje ndaj tij dhe familjes së tij, po në vitin 2014, Thaçi do të fliste 2 vite më pas kur ishte në pozicionin e ministrit të jashtëm. Thaçi tha se ishte kërcënuar përmes një letre nga udhëheqësi i grupit militant të Shtetit Islamik për shkak të kundërshtimeve të tij ndaj kësaj organizate terroriste. Në vitin 2015, shërbimet inteligjente të Malit të Zi, si dhe forcat e sigurisë, u vund në gjendje të gatishmërisë lartë me rastin e vizitës së zëvendës kryeministrit të Kosovës Hashim Thaçi, për shkak të informacioneve se Thaçi mund të jetë objekt i një atentati nga qarqet nacionaliste serbe.